Rikthehemi në pjesën e dytë të programit, pas një pjesë të parë pak të sërzjatur për një debatit fort mes kolegëve të mi lidhur me ato që po ndodh në Partinë Demokratike për plasjen e fortë midis Bashës dhe Berishës dhe paradoksalisht sërish përplasja është edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sigurisht që në këtë debat janë përfshirë dhe njerëz tjerë, një pjesë e debatit ka qenë nëse janë Shtetet e Bashkuara apo pjesë caktuara të Departamentit Shtetit, sponsorizuar nga Soros e tjerë që janë kundër ish kryeministit dhe ish presidentit Sali Berisha. Sigurisht situata nuk është e lehtë për t'u analizuar dhe për faktin se nuk ka shumë njerëz cilët flasin me kompetencë me atë që ndodh në Washington, atë që ndodh në Tiranë. Unë në këtë pjesë të dytë programit kam ftuar një personazh njohur, publik do thoja unë, njëri aktiv në marrëdhëniet midis Washingtonit dhe Tiranës, një person gjithashtu që ka denoncuar jo rrallë herë dhe afera të prezumuara korruptive në qeveritë e mëparshme të Tiranës, qeverisë socialiste, por edhe demokrate. Edhe ai e kam mbiemrin Kokalari. Unë kam kënaqësinë të kem në program Geri Kokalarin. Intervista do të jetë në anglisht. Mr. Kokalari, thanks for being with us tonight. Yeah, thank you for having me. You've got a pretty important family name. Ju vini nga një familje me kontribut nga Gjirokastra. Family from Gjirokastra who has contributions in the history of Albania. And Së fundmi kemi parë një tjetër Kokalari aktive në debatin brenda Partisë Demokratike. Ms. Geri Kokalari. So let's talk about a bit of you, just to Të flasim pak për kontributet tuaja në të shkuarën ndaj aferave të dyshuara korruptive të qeverive të Tiranës, activities from Albanian governments in the name of the interest of Albanians. So what's se your kush position in është Geri Kokalari personalisht? Unë gjithashtu jam përfshirë në denoncimin e kompanisë AEU dhe përfshirë në ngjarjen e Gërdecit. Yeah, in the OI, yes. Është pak e vështirë të kuptoj plotësisht ngjarjet në Shqipëri, sepse unë nuk jam politikan atje. Por me sa kuptoj, një kushurira ime atje, me të njëjtin mbiemër, flet sikur ka lidhje direkte me musin e Kokalarit. Çka është shqetësuese. Unë e di se çfarë kam bërë unë vetë, jo vetëm për denoncimin e aferave korruptive në Shqipëri, por edhe për ndihmat humanitare pas rënies së komunizmit dhe në ndihmën për nisjen e bombardimeve për Kosovën. Unë nuk e di që Geri Kokalari të ketë ndonjë kontribut për kauzën shqiptare. Vetëm nëse ajo quan kontribut për kauzën shqiptare të mbështes Sali Berishën. Dhe këtu sigurisht që ndahemi imprecisht nga njëri tjetri. Për kohë të gjatë unë kam mbështetur idenë se Berisha në qeveri nuk është një gjë e mirë për Shqipërinë. Për fat, ai nuk është më në qeveri. Fatkeqësisht, pasi ai erdhi dhe u lut tek unë kam ndihmuar që ai të vinë në pushtet në vitin 2005. Por ama gjithashtu unë dash një dorë që ai të ikte nga pushteti në vitin 2013 dhe do të bëj çfarë të kem në dorë, që ai të mos marrë kurrë pushtet në të ardhmen. Përse? Unë nuk I kuptoj ata që mbështesin Sali Berishën, përfshirë edhe kushurirën time. Unë pash se çfarë ndodhi në kohën e Berishës me Armon. Kur zarat e Berishës ransin nga qielli dhe e morën. Kur ishte një tjetër kompani amerikane që fitoi tenderin dhe nuk kishin kapacitetet për atë tender. Did not seem to have the financial or technical capability to run that project. Nonetheless, they won the bid, but then all of a sudden we were told, oh, it's Por not Befas fitoi Rezar Thaçi. It's Rezar Thaçi, and he was supposed to put up $250 million for capital. Dhe ai duhet të fuste një kapital prej $250 milion për mirëmbajtjen dhe shpenzimet e kompanisë. But then another tender came up. Ajo nuk ndodhi kurrë. Gjithsesi okay. This company, a phantom company, Por më pas Befas bëhet një tender tjetër dhe një kompani fantazëm, vetë Silk Road.
Me pronar me njerëz me reputacion të dyshimt, na del si ofruesi më i madh dhe sërish pas tyre, Rezar Taçi. Si mund të ndodhë kjo në një demokraci funksionale? Dhe për më keq, paraqiten një copë letër si garanci financiare, gjoja nga një bankë amerikane, një mashtrim që unë e denoncova. Të gjitha këto fakte mua më duken si shembuj kryesor të korrupsionit të qeverisë Berisha. Pastaj vjen skandali me kompaninë AEU dhe ne e dim se ka pasur një transakcion mes qeverisë shqiptare, tregtarëve të armëve në Miami dhe një personi, Henry Tome, një trafikant famkeq armësh. Për të kërcyer tangon, duhen dy palë. Në këtë aferë, pala në Amerikë shkojnë në gjyq dhe në burg, por siç thash, për të hequr vallen duhen dy vetë. Pra ata bashkëpunuan me një palë në Shqipëri. Çfarë dim ne? Që në atë kohë Sali Berisha kontrollonte qeverinë. Pra të gjithë raportonin tek Sali Berisha, dhe të gjithë ata që njohin Sali Berishën e dinë që ai është një mikromenaxher. Pra, kontrollon vetë gjithçka në detaj, ndaj dhe nuk ka asnjë shans që një gjë të ndodhte në Shqipëri, të bëjë pa miratimin e tij, siç e shoh unë. Dhe nga këto dy afera, ku unë kam vetë informacione direkte, unë besoj se Sali Berisha është një person i korruptuar dhe nuk di se si një njeri me inteligjencë normale mund të dalë me një mendim tjetër për këtë. So has become part of the debate after the Kjo tezë është bërë pjesë e debatit që kur Berisha u përcaktua si till nga vendimi i Departamentit Shtetit. A është ai njeri i tillë? A është ai i korruptuar? A ka ndërtuar ai një sistem politik dhe shtetëror të korruptuar apo që nxit korrupsionin? Pasi duhet thënë se gjithashtu ka ekzistuar apo ekziston një mitizim i portretit të tij si një person autoritar që sfidon rregullat e demokracisë së ligjit, por që nuk është i korruptuar. Me rastet që përshkrova vetë, ato janë rasti A dhe rasti C. Nëse do isha unë në panelin e gjykatësve, unë e di cili do ishte vendimi im. Unë nuk e di se çfarë informacionesh ka Departamenti i Shtetit. Por sigurisht që këto informacione që paraqita unë, i kanë edhe ata. Dhe të qartësojmë një gjë, agentë të FBI-s kanë qenë dhe janë në Shqipëri. CIA banon në Shqipëri. Pra në dosjen e tyre inteligjente ata kanë fakte kundër tij që e inkriminojnë atë. Dhe këtu është një pjesë e problemit. Nëse Departamenti i Shtetit i ka këto fakte kundër Berishës, ata duhet i nxjerrin këto karta në publik. Këtu shtohet skepticizmi asaj pjese të shoqërisë që mbështet Sali Berishën. Për shumë nga ne, miti Sali Berishës për korrupsionin ka rënë që pas shpërthimit në Gërdec. Dhe me ato që ndodhi më pas. Mendoj që ka rënë më herët. Sali Berisha u paralajmërua. Dhe unë, dhe Banka Botërore e paralajmëruam atë për firmat piramidale në 1997. Ai i ignoroi. Ai doli dhe tha se parat dhe firmat ishin të sigurta. Dhe ne e dim çfarë ndodhi. I was in that press conference in 96, yeah. Okay, so you can verify what I'm just saying. And we know what happened to Albania. Nëse doni të flisni për eksodin e shqiptarëve, një nga arsyet kryesore është kriza e viteve 1996-1997. Kush do që të rinë në një vend të tillë, ku të gjithë kanë armë dhe qëllojnë njëri tjetrin? Ajo ishte një katastrofë. Duhet të kthehemi mbrapa në kohë, pastaj po të doni vim te kohët më aktuale. Dhe prap më duhet të them se me episodet që unë risolla, se si mund të mos shkosh tek ai përfundim për Sali Berishën. E megjithatë, ju, unë dhe shumë të tjerë mbështetën kthimin e Partisë Demokratike në pushtet në vitin 2005. Unë e kisha një arsye pse. U frymëzova nga një batutë në filmin Kumbari, ku thuhet:
famous lines from The Godfather is the enemy of my enemy is my Armiku i friend. armiku tim është So miku at im. that time, I did not think Fatos Nano was the right guy Unë for mendoja që Albania, Fatos and by the Nano way, nuk ishte personi I i duhur had për company Shqipërinë. with Sali Dhe me qëra Berisha fjala, before then, unë në fakt i because the kisha things he ndërprer did. raportet me Berishën. So, Por një nga then emisarët e tij one of his më erdhi në emissaries zyrën time came në to New see me in York New York, basically begging me to dhe give thuajse him mu another lut të chance. mbështesi ata So për një shans at të that dytë. time, I was against Fatos Nano. Në atë kohë In my isha kundra opinion, Fatos he was a Nanos, corrupt që sipas individual. mendimit tim ishte një i So, korruptuar. we teamed up to try Kështu to që u take down bashkuam në një Fatos Nano. skuadër për ta rrëzuar And atë. I played some role in that. And the other thing that many people ask, Mr. Kokalari, is why the State Department... Një nga dilemat që ekziston këtu për vendimin ndaj Sali Berishës është përse vendimi u mor atëherë kaq vonë, kur informacionet për të sipas vetë vendimit të dash janë që nga koha kur e ka qenë president në vitet 90. I mean, that decision was taken gathering information since the time, as you said, of 96-97. So why the decision Përse vendimi nuk u mor më herë? Why not earlier? Well, there's a number of questions there. Not only why Jo vetëm pse ka gjivon nga Departamenti i Shtetit, por përse qeveria aktuale shqiptare nuk ka marrë asnjë masë vetë për këtë çështje. E kam thënë dhe në të shkuarën. Ekziston ajo që Henry Kissinger i referohet si real politik. So, you know, it's difficult for them, and they knew what was going on with AEY. Shtetet e Bashkuara e dinin se çfarë ndodhi me AEY, me gërdecje, me këto privatizimet e famshme. At some point they say to themselves, well, Por thonin, ai është në pushtet, na bindet për gjithçka që kërkojmë, kështu që le ta trajtojmë me kujdes. Fatkeqësisht, dhe kjo nuk është një histori e re. Shtetet e Bashkuara kanë mbështetur në të shkuarën dhe diktatorë të tjerë, sa kohë kanë qenë në interes të tyre. Besoj se kjo është pjesë e ekuacionit. So you're saying Pra po thoni, that as long as he was sa kohë ishte krijesë e tyre, sa kohë ishte kryeministër, çdo gjë ishte okay. As long as he was, prime minister, it was okay for the United States. And then, but still, he has been ex-prime minister. E megjithatë, Sali Berisha është ish kryeministër prej 8 vjetësh, prej vitit 2013. Përse Shtetet e Bashkuara pritën 8 vite të tjera përpara se ta shpallnin non grata dhe ashtu siç e kishit perceptuar ju shumë kohë më parë? Kjo është pyetje shumë e mirë. Perceptimi është se ai u bë pengesë për ecjen para të demokracisë shqiptare. Unë nuk kam një përgjigje të mirëqenë për këtë. Mund vetëm të spekuloj. Because on the other hand, of course, he was prime minister and he had to do things. He couldn't move Albania, even if he wanted to outside the EU integration. Ndërkohë nga ana tjetër, në rekordin e tij politik, Sali Berisha ka integrimin në NATO. NATO integration, he has, ka hapa të rëndësishëm për integrimin evropian. He was host of President Berisha mikpriti presidentin Bush në Tiranë dhe ka kontributin e tij edhe në shpalljen e pavarësisë së Kosovës. So many people are wondering, shumë mund mendojnë se si SBA-ja po i trajton miqtë e saj. Well, I guess I would re-examine that. Do të riformuloja këtë që thatë. I would have to say, in those instances, në këto raste, si NATO, integrimin e BE, vendimarrjen botërore të SBA-s, ai kishte Berisha në dorë të vepronte kundër. Nëse SBA duan ta shkarkojnë një politikan në Shqipëri, ato e kanë mundësinë për ta bërë. Pra dy gjëra. E para, politikanët shqiptarë e kanë frikë Amerikës. Dhe e dyta, duhet të respektojnë vullnetin e popullit të tyre. Dhe populli shqiptar e do integrimin evropian dhe e do demokracinë. Zoti Kokalari, CV-ja juaj është mbreslënse. Ju keni mbaruar të njëjtën shkollë biznesi që ka mbaruar dhe Donald Trump. Cila është marrëdhënia mes jush? Unë nuk kam marrëdhënie me të. Njëherë kam patur një takim të ngrohtë me të në zyrën e tij. Nuk e di nëse ai e kujton këtë apo jo. Unë shoqërohesha më shumë me të vëllain. Raporti im me të ishte i kufizuar. Sigurisht unë kam një opinion publik për të, që nuk është shumë favorizues. Nuk pëlqej shumë nga sjelljet e tij. Pati politika të mira ekonomike, të mira për Amerikën.
Por vendimet e tij gjeopolitike nuk më kanë pëlqyer në shumë raste. Nga ana tjetër ama, nuk më pëlqente as ai që kishte përballë. Nuk jam shumë i kënaqur me Joe Biden. Unë personalisht kam bindje konservatore të djathta, megjithse nuk jam votues i regjistruar republikan, por kështu kam votuar. Këtu njerëzit që mbështesin Berishën dhe janë të zemruar me vendimin e sekretarit Blinken, mendojnë se George Soros është prapa vendimit të tij. Dhe se një administratë e presidentit Trump nuk do ta kishte marrë këtë vendim. Donald Trump would haven't done that. That was done now under the Biden administrations, the designation of Sali Berisha as a persona non grata. Do you believe that? E besoni ju këtë? Well, I have to make one comment. And I'm sure Duhet të bëj një koment që do t'i pëlqej shumë shqiptarëve. Jo dhe totalisht për fajt të tyre. Ata besuan për 5 dekada se ishte Perëndia. Ata besuan se piramidat ishin një vend i sigurt për të investuar paratë e tyre. Pra, jo rrallë, nuk kanë një gjykim të qartë për të ndarë realitetin nga fantazia. Se i përket Sorosit nuk e di. Çdo gjë është e mundur. Ai ka shumë para. Dhe kur ke shumë para këtu në Amerikë, mund të blesh shumë influencë politike. Por kur kjo influencë arrin tek presidenti amerikan apo tek sekretari i shtetit, kjo është si puna e gishtave. Ti nuk shkon aq larg sa të presësh ndonjë nga gishtat e tu. Ndaj, megjithse e di që ai ka një marrëdhënie me Edi Ramën, dhe kjo nuk është sekret. E shoh të vështirë të besoj se Soros do të këpusë një nga gishtat e tij për të bërë një gjë të tillë. Të them të vërtetën, sipas asaj që unë di, edhe ambasadori Kim ka një marrëdhënie shumë të ngushtë me sekretarin Blinken. Kështu që ajo di më shumë se sa unë për këtë gjë, megjithse është e kufizuar të flasë për këtë gjë. That's true. Kushërira juaj, Evi Kokalari, ka ardhur nga Amerika për të mbështetur Sali Berishën në Tiranë. She's here in Albania and she's supporting Mr. Berisha and on the other hand, she kind of gives the idea of the hint. Dhe ajo po krijon perceptimin se në Washington jo të gjitha rrymat politike janë dakord me atë që po i ndodh Sali Berishës. Nuk mendoj që shumë veta në Amerikë kanë mendjen se çfarë po i ndodh Sali Berishës. Edhe nëse po, ata janë ushqyer nga individ si Evi Kokalari me teorinë e ndërhyrjes së George Soros, si një copë mishi për ta ushqyer atë teori. Se Sali Berisha po lufton George Soros. Por nëse ata din gjërat që unë di, më besoni që nuk do donin t'i rinin shumë afër Sali Berishës. Ta shohim çdo të ndodh kur të gjitha kartat të hapen. Dhe nëse ndokush do filloj të thotë diçka pro ti, unë i pari do bëj atë që bëri me kongresmenin Zeldin. Ti prezantoj ata me faktet dhe të vërtetën. The other idea is that Ideja tjetër konspirative që kanë mbështetësit e Berishës është se nëse vendimi për të u mor nga një administratë në influencën e një miliarderi të caktuar, the idea that it's being gathered behind Berisha and his supporters is that if there is a change in the US administration, this decision nëse nesër kjo administratë ndryshon, edhe vendimi për Berishën do të ndryshojë. Meqë Trump është i fortë dhe nuk ka fshehur se do të dëshironte të kandidonte sërish. Trump luan me këtë tezë dhe nuk e ka thënë qartë se nëse do të kandidojë, meqë baza e tij e dëshiron këtë, pasi nuk e ka të sigurt që do të fitojë. Ndaj rikthej të njëjtin argument. But we don't know if he's going to run, and we don't know if he's going to win. And I bring back the same argument that I had with respect to the other politicians. He will have a dossier about Berisha. Ai do të ketë një të ndosje në tavolinë dhe do t'i duhet të marrë një vendim nëse duhet të shpenzoj pjesë nga kapitali i tij politik për këtë çështje. Dhe nuk besoj se do merrte një vendim favorizues për Berishën, por këto janë vetëm hipoteza.
Shumë prej nesh mund të mendojnë se tani që ai nuk është aktiv në politikë, është i vënë me shpatulla pas muri, pas vendimit të departamentit shtetit, jemi sot më mirë pa Berishën. Por ngjarjet e fundit po tregojnë se ai ka akoma goxha influencë në Partinë Demokratike. A mendoni se Berisha mund të kapërcejë Berin dhe të rimarrë kontrollin e saj? Dhe çfarë do thoshte kjo për Partinë Demokratike dhe për vendin? Analoge është situata me Partinë Republikane në Amerikë, me pozicionin e zotit Trump, gjërat që ai bën dhe thot, me ata që e mbështesin përballë të moderuarve në Partinë Republikane. Por unë nuk mendoj që Berisha ka mbështetje të gjera, por edhe ata që e mbështesin duhet të marrin një dozë realizmi. Blurred in terms of their viewpoint of Salih Berisha, but I think they should get a dose of reality. And I'm a person who's on record of not thinking that Basha is. Dhe unë nuk mendoj gjithashtu që Basha është zgjidhja e problemit. I don't think that it's healthy to have. Por Shqipëria është një vend ku vendimarrja dominohet nga dy parti të mëdha. Essentially, it's a two-party state, although there are coalitions that form, etc. Essentially, it's the SP and the DP. I don't think it's healthy to have one party that dominates. Nuk është e shëndetshme që vendi të dominohet nga një parti. Partia Demokratike që të bëhet progresiste duhet të sjellë gjak të ri, që të jetë e pranishme më shumë, më besimplot dhe me më shumë besueshmëri se sa Berisha ose Basha. Pra PD po thoni më mirë pa Berishën? Dhe Bashën. Po Rama? E di që shumë veta thonë se Rama është i korruptuar. E kam dëgjuar. Por nuk kam aq proba sa për Berishën. Rama është përgjegjës për një farë progresi që ka regjistruar Shqipëria. Shoh shpesh që Shqipëria radhitet të ndër vendet që njerëzit duhet ta vizitojnë si destinacion turistik. Pra vendi po merr një imazh pozitiv. Ndaj duhet i japim Ramës disa merita për këtë. E di që sa do thonë ai vjen nga një familje e regjimit komunist. Por le ta pranojmë. Në Shqipëri të gjithë vinë nga e kaluara komuniste. Tani do ju bëj një rrëfim, një skup të vogël. Edhe unë jam përfshirë në një aferë korruptive me Edi Ramën. E takova pas 99 vjetorit e lindjes së Musine Kokalari. Dhe i kërkova që 100 vjetorin e lindjes së saj ta shpallte ditë kombëtare. Dhe ai e bëri. Dhe unë i dhash atij diçka. I thash faleminderit. Pra i dhat vetëm një falenderit. Po, me siguri do bëhet skandal tani në Shqipëri. Po, ndonjëherë në Shqipëri është skandal, konsiderohesh një njeri i sjellshëm. Geri Kokalari ju falenderoj për këtë intervistën pretet pa interes, pasi e di që najsa ju njoh, se thoni atë që mendoni se jeni një patriot i mirë. Dhe se tha gjëra ndërquese për Berishën, Bashën dhe Shtetet e Bashkuara. Faleminderit, mirupafshim. Geri Kokalari, aktivisti shqiptar-amerikan nga një familje e shkëlqyer historike shqiptare, me mbiemrin Kokalari, që ka prodhuar padyshim figura të shuara në të shkuarën. Kokalari vetë një aktivist, një patriot dje dhe sot. Është çështje tjetër nëse e pëlqeni apo jo. Por është sigurt që gjërat që i thot janë gjëra të vërteta. Ky është fundi i programit për sot. Bashkë jemi sërish të hënë në orën 21. Deri atëherë nga Sokol Balla, natë mirë. Cila do jetë e ardhmja mbas, po themi mbledhjes kuvendit dhe shkarkimit të zotit Basha, që për mua është një çështje e mbaruar. Përzgjedhja e momentit për të hyrë në fushë nga ana e zotit Berisha, unë mendoj se nuk është detaj, po është element qendror i asaj që po ndodh sot në PD. Partia Demokratike është në krizë jo për shkak se Berishës. Partia Demokratike është në krizë për shkak se ka humbur vetëm zgjedhje. Krizë ku fati i një partie lidhet këtu e 30 vjet me fatin e një personi. Nëse kjo që ka nisur Berisha do të na çojë tek një rikthim ose një ristabilizim i këtyre normave PD, ne patjetër që do ta mbështesim dhe jemi mbështetës të plot. Çështja e leadershipit do të jetë realisht në pikpyetje, sepse edhe Basha po fitoj do të dalë dobët,
Edhe Berisha po fitoi, do të dali dobët me njeriu që do të delegoj si kryetar pas Bashës. Në momentin hipotetik që nuk do të jetë Basha, unë të siguroj që Day After i Partisë Demokratike, në moment që nuk do të jetë Basha, në gjitha versionet nuk do jetë më keq se ky që është njerë. Mbështetsi kryesor i lëvizjes Berishës për mua është Edi Rama sot. Po doni ja argumentojmë dhe ta diskutojmë. Unë nuk e di që Geri Kokalari të ketë ndonjë kontribut për kauzën shqiptare. Vetëm nëse ajo quan kontribut për kauzën shqiptare të mbështesë Sali Berishën. Dhe këtu sigurisht që ndahemi përretësisht nga njëri tjetri.